Jemi kthyer sërish në studio të nderuar shikues dhe tani është koha e bisedës, të cilën sot e zhvillojmë me profesorin e historisë në Universitetin e Prishtinës, zotin Ibrahim Gashi. Me zotin Gashi do të flasim edhe për procesin zgjedhor në Drenas, po edhe për festat e 28 nëntorit. Mirë se vini, profesor. Mirë se u gjej, faleminderit. Po nisim bisedën me festat e pra të 28 nëntorit. Kjo datë ngërthen e vete shumë data të rëndësishme. Na thuaj cila është gjendja e shqiptarëve në 104 vjet shtet. Unë mendoj ajo që na asocion në radhë parë kur e dëgjojmë, do me thonë edhe kur vjen data 28 nëntorit, është dita e shpallës pavarësisë së shtetit shqiptar, shtetit parë shqiptar në periudhën e krijimit shtetëve moderne. Shpallje kjo që erdhi pas një përpjekje të gjatë, më shumë se një shekullore të një plejade të veprimtarve, të rilindasve, pastaj përpjekjeve të parreshtura të mosës në mbështetje të ideve të rilindasve dhe së fundi edhe një mbështetje të caktuar të ndërkombëtare nga ona e disa fuqive të mëdha, konkretisht Austro-Hungarisë, domethënë si fuqi e kohës, po edhe Gjermanisë edhe Britanisë madhe pjesërisht. Dhe natyrisht akti i shpallës pavarësisë e ngërthënë vetë e simbolizon këtë si më thot trajektore të përpjekjeve të gjata të shqiptarëve, dhe mund të konsiderojmë si pjesë të një levizje të popujve ballkanik për krijimin e shteteve kombëtare që kishte filluar në fillim të shekullit 19 e që shqiptarët mund konsiderohen se për shkak të pengesave që ju dolën në rrugën e realizimit të këtij synimi madhor për krijimin e shtetit kombëtar janë të fundit që e së ndërtuan këtë ideal domethënë në fillim të shekullit 20. Mirë po, ky sukses ishte i pjesërishëm, fatkeqësisht, sepse shteti shqiptar nuk arriti të përfshi në tërsinë e territorit të vet pjesën më të madhe të një pjesë të konsiderueshme, mund të themi mbi gjysmën e territorit të banuara me shumicë nga shqiptarët, domethënë nuk arriti ti ketë brenda të kufijë të vet ato katër vilajetet shqiptare që ishin njësi administrative të Perandorisë Osmane e që konsiderueshin me të drejtë shqiptarë sepse banuheshin me shumicë nga shqiptarët. Për shkak të ndërhyrjeve të shteteve ballkanike, edhe mbështetjes që këto shtete kishin radhë por nga Rusia në këtë periudhë, po pasaj edhe nga fuqi tjera përkrahës të Rusisë, nuk arritën, domethënë që shqiptarët, lëvizja kombëtare shqiptare për shpallën e pavarësisë së Shqipërisë nuk arriti ta ndërtoi, domethënë këtë ideal në tërsinë e territorit, në tërsinë e shtrirjes etnike, pra padrejtësisht u coptu një pjesë e madhe territorit shqiptar. Dhe natyrisht më njëherë pas 28 nëntorit fillun lëvizje të tjera, do të thonë lëvizje jashtë shtetit të Shqipërisë londineze siç e quajmë ne historianët, do të thonë fillun lëvizjet për bashkim kombëtar, lëvizjet për çlirim, lëvizjet që zgjatën pothuaj një shekull. Dhe natyrisht 28 nëntori kur përmendet e ka në radhë por këtë simbolik që pjesërisht u realizu, kriju një shtet shqiptar në Ballkan, po jo në tërsinë e territorit të shtrirjes së kombit shqiptar dhe pastaj me 28 nëntor ka dhe këtë simbolikën e fillimit të përpjekjeve të kësaj pjesës mbetur jashtë shtetit shqiptar për të kriju shtetin ose për të bashku me shtetin anë. 28 nëntori ka dhe simbolikën e, do me thone, në ngritjes së flamurit shqiptar në shumë herë, do me thone, me 1843 në Kruj, e pastaj edhe të lidhës e lejës në mars të vitit 1844, kur janë përpjekjet principatat shqiptare po ashtu bashkohen për ta kriju një shtetë shqiptar në nëndheqin e Skënderbeut. 28 nëndori në periudhën matre, në periudhën e levizis së shqiptare që mbeten jashtë Shqipërisë londineze, e ka simboliken, dhe me thonë se me 28 nëndor të vitit 1997 paraqitet ushtria shërimtare e Kosovës, me 28 nëntor është edhe ditëlindja e komandantit legjendar Adem Jashari. Pra 28 nëntori ngërthen e vetë disa simbolika që kanë të bëjnë me historinë më të lavdishme të shqiptarëve në periudha të ndryshme të historisë, prej fillimit të periudhës së moderne e deri te ditët tona. Sigurisht, pak për cila është gjendja ose pozita e shqiptarëve për këto 104 vjet shtet. Definitivisht shqiptarët kanë mëse të mburrën me këto 104 vjet shtet. Para, do me thonë, në rrethona shumë të fështira, edhe të brendshme dhe ndërkombëtare me 28 nëntor 1912 u shpall pavarësia e Shqipërisë. Mirë po shteti shqiptar mbjetoj edhe luftën e parë botërore, mbjetoj edhe vendimet
jo shumë të drejtat e konferencës paqes Parisit, në fillim vitit 1920 u bë, në fund vitit 1920 u bë antar i lidhjes kombeve, pastaj e mbijetoi edhe luftën e dytë botërore dhe vazhdoi ekzistimin si shtet dhe zhvillimin, normalisht një prosperitet e ka pas në fushën e arsimit, në fushën e kulturës, ndoshta në planin ekonomik ka pas pak son ngjecje. Ndërkaq, edhe në këtë pjesën tjetër të kombit që mbeti jashtë kufive të shtetit shqiptar ka pas progres. Një lëvizje, domethënë për çlirim, një lëvizje për krimin e shtetit, për bashkim kombëtar, e cila në farë mënyrë sinonim kryesore kishte Kosovën si tërësi më kompakte, domethënë ku jetonin shqiptarët. Edhe këtu pati progres, ato që edhe lufta e parë dhe lufta e dytë nuk korrigjoi asgjë nga padrejtësia 1912-s, u desht në fund të shekullit, domethënë të bëhet një përpjekje, domethënë e parreshtur në radhë të parë politike për ta sensibilizuar opinionin ndërkombëtar se shqiptarët padrejtësisht, domethënë janë pjesë e një shteti i cili po shpërbohej, pra ish Jugosllavia, dhe pastaj u desht një luftë e madhe edhe lavdishme çlirimtare e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, po e ndihmuan nga aleatët ndërkombëtar krejtësisht pra nga Alianca Veriatlantike, për të realizu edhe, dhe më thonë, çlirimi i Kosovës, si pjesa, dhe më thonë, ma kompakte e tërësisë etnike shqiptare, që mbeti jashtë kufive 1912, dhe pastaj për të vazhdu në administrimin ndërkombëtar një lëvizje politike të lidershipit shqiptar për të në bashkëpunim dhe koordinim të mirë edhe të duhur edhe të nevojshëm me faktorin ndërkombëtar për të shku drejt definimit të statusit dhe natyrisht domethënë në fund edhe shpalljen e pavarësisë së shtetit Kosovës me 17 shkurt 2008. Domethënë krejt kjo është një trajektorie sa e domethënë komplekse, sa e vështirë, sa tragjike, po aq edhe e lavdishme. Dhe sot shqiptarët unë mendoj që janë në rrugë të mirë, natyrisht ka shumë gjëra për të bërë, ka shumë gjëra sidomos në Kosovë për të konsoliduar shtetësia e Kosovës, për ndodhja e afirmimi i plot ndërkombëtar i Kosovës, antarësimi i shtetit të Kosovës në organizatën e Kombeve Bashkuame, ka shumë rrugë për të bërë, mirë po unë mendoj që jemi në rrugë të mirë, sepse dy shtetet shqiptare në një farë mënyre kanë përçafuar një platformë evropiane, në euroatlantike, dhe janë duke punu, domethënë në drejtim të domethënë të shpejtimit të procesit të integrimit të këtyre dy shteteve në komunitetin më të madh të shteteve të zhvilluara të Evropës, që është Bashkimi Evropian. Natyrisht, kjo është e mirë, sepse edhe Bashkimi Evropian në proceset e zgjerimit ka kritere ka kritere rigoroze, dhe kjo është duke ndihmuar procesin e forcimit edhe konsolidimit të dy shteteve shqiptare. Pra procesi për afrimit me dhe drejt integrimit në BE, po shoqërohet me reformim të shoqërisë. Dhe për shtetin e Kosovës, si shteti ri, natyrisht, ka shumë rëndësi kjo që shteti i Kosovës po hapron drejt integrimit, natyrisht, i mbështetur nga miqtë ndërkombëtar, po edhe natyrisht miqtë ndërkombëtar po sugjerojnë, domethënë, edhe gjërat që duhet bërë, domethënë, përmirësimi i marrëdhënieve me shtetet fëqinje, te i kalimi i problemeve dhe armiqësive që kemi pas me shtetet me fëqinjen veriuar Serbinë përmes një procesi të dialogut, natyrisht duke zgjidhur fillimisht të çështje teknike për të kaluar te ato politike në fund të ditës. Dhe unë mendoj që kur i shesh shqiptarët ku ishin para 104 vjetë, në të kujë kishin... Ka evoluar shumë. Ka evoluar shumë, sepse i kishin gjasat shumë të vogla, ishin pjesë një përandorie që po i humte luftat balkanike, i shtetet balkanike bashkë me shtetet, fuqit e mëdha shtetës, të tyre shtetet kishin bo projekte për coptimin e krejt vilajet e shqiptarë dhe mos e egzistimin e një shtetit shqiptarë, pra ishim në rëzik shumë të madhë atëherë, si kundër që ishim në rëzik edhe në vitin 1998-99. Dhe i mbjetum këto dy rëzikët mëdhaja, unë mendoj se këto janë ajo sfida me modhe që kanë pas shqiptarët në historinë tyne. Tani kanë sfida tjera, janë sfida zhvillimore, sfida reformimit, drejt, dhe më thoi, integrimit euroatlantik. Flasim pak, profesor, për zgjedhjet e Drenas, tashme edhe se dhe zyrtarisht ka njësur fushatës zgjedhore, sigurisht keni qenë pjesë e hapjes e fushatës nga në PDK-s, si shkoj takimi? Po, ishim në një takim madhështor, dhe më thoi, në hapjet e fushatës për zgjedhjen e kryetarit të Drenasit, zotit Ramiz Ladroci. A zgjedhje këto që ishin edhe të padëshirueshme, edhe domethënë të jashtëzakonshme, po edhe jo të zakonshme në natyrën e tyre, sepse
kryetari i drejtashëm i Drenosit, zoti Nexhat Demonku, për shkak një vendimi që shumica e qytetarëve, jo veç Drenosit, po të Kosovës, e konsiderojnë vendim që të pa drejt, sepse një familje tërë, po edhe një kryetari tërë privohet nga mundësia e ushtrimit mandatit për shkak një vendimi që ka marrë gjykata e Uleksit. Dhe natyrisht këto zgjedhje ishin zgjedhje që u bon pa dëshirën e antarësisë, pa dëshirën e qytetarëve të Drenosit. Dhe natyrisht, dhe më thonë, edhe pa dëshirën edhe të Partisë Demokratike të Kosovës, edhe pa dëshirën edhe vetë kandidatit tash që është për kryetar. Mirë po ja që duhej, sepse zoti Demoku demonstroj, dhe më thonë, një pjekuri politike, një thjesht, dhe më thonë, një sens të rëndësisë e shtëndërtimit që ka Kosova, dhe dha dorëheqje në momentin që u bë publik vendimi i gjykatës apelit, dhe tani kemi, dhe më thonë, sot filloj zyrtarisht fushata. Cilat janë pritjet e juaja? Pritjet tona janë që Partia Demokratike, megjithatë do ta dëshmoj se e kam shtetin e fuqishme të qytetarëve Drenosit, siç e ka pas tradicionalisht në 17 vitet e pas luftës. Mendoj që në Drenas edhe në atë region është bërë, domethënë Partia Demokratike nga ordja në pushtet në nivel qendror, sepse në nivel lokal ka qenë prej fillimit, domethënë forcë politike e pakontestueshme, mirë po prej ordjes në pushtet nga 2007-a përkatësisht 2008-a e këtej, domethënë ka rritë për kujdesin për atë trevë të Drenicës në përgjithësi dhe të Drenosit, për arsye se historikisht ju e dini që ajo pjesë e Kosovës ka qenë mjaft e pazhvilluar, dhe sa do që duket që është bën, mandje ndonjëherë Partia Demokratike është kritikuar se po bën shumë investime atje, po të bëjmë sot një bilanc dhe një krahasim me regjionet tjera, prap Drenosi, prap Drenica, e ngelin shumë mrapa, si në infrastrukturë, si në zhvillim ekonomik, si në punësim, si në shumë segmente tjera tjetës, dhe natyrisht, mirë po, unë nga disponimi që po shohë këto ditë, dhe më thonë edhe sot në tubimin e promovus të kandidatit dhe hapjen zyrtarët fushatës, po vrej një mbështetje, një disponim, dhe natyrisht, edhe ju e dini që kemi edhe disa parti rivale atje dhe disa kandidatë, sigurisht që demokracia e ka këtë, dhe më thonë konkurencen, dhe natyrisht nuk ka asnit keqe këtu, sa do që zgjede të bo në një farmënyre të pa dëshirushme, si që thash, në një farmënyre në tragedinë e një familje dhe të kryetarit që ishte, ndoshta s'do duhe me qenë 8 kandidat e pastaj disa mu të rhek, po ja që janë tash këta që janë, po nga kjo, dhe më thonë, kjo garë politike për të parin e komunës Drenosit, unë nuk po shoh se Partia Demokratike ka ndonjë konkurrencë, unë po besoj shumë që Partia Demokratike do ta konfirmoj me vota në datën 4 përkatësisht 50 orë, ne do ta shohim në rezultat bindës të fitores së Partisë Demokratike përkatësisht kandidatit Ladrovci si i nominuar i saj, dhe unë mendoj që në këtë mbetje të mandatit deri te zgjedhjet zoti Ladrovci ka thjesht do të shpalos projektet për mandatin e ti të plot, mandatin e ti të ardhshëm, sepse natyrisht kjo është periudhë shumë e ngushtë për të realizuar. Zoti Gashi, ne falenderojmë shumë për kohën që ndatë për shikuesit tanë. Faleminderit edhe juve, ishte kënaqësi. Unë dëshiroj në fund të shfrytëzoj rastin të uroj gjithë shqiptarëve, kudo që janë, festat e nëntorit, dhe të dëshiroj, do më thonë, prosperitet e zhvillim në gjitha segmentet e tyne, edhe si këmbë, edhe si familje, edhe si individ. Me këtë urim të profesor Gashit, po e përmbyllëm edicionin e sotëm të Fakplusit. Mirë pafshim.